Veç tash. A po çfarë tipi ki qef që ta gjeta? E kam ja. Pak që të vjen kështu me të ngutë, se a din si lezetshme me të ngutë, ti, e jo, s'po dhe unë, a din tani aja pet, që është bëzama kështu po bën stila, ti po, ti po bën stila, tani në fund, në fund, ke që të shkoni më, tani në fund lind naj, që e naj lule në pranverë. Po, qetë, qetë. Nashta na jena dy lule që kanë me qenë pranverë. Kanë qenë lulet e mia, i kam jashtë. Çfarë, jam pa ato dhe ta shoj zemër. Jo, jo, S'i ka ujit kërkush jo, shoj jo, shpirt. Jo, nuk thahet Po s'i ka ujit kërkush më. Lulja që rris unë nuk thahet kurrë. Po nashta i ka ujit tjetërkush. Mbase. E, kështu që tu ujitëm. Ja po ujitëm, ja s'po ujitëm tash. Ja po pelona ona mu thot dashurinë. Mbase, po lulja ime është më e rëndësishmja. Po tha ajo, ka dek ajo Jo, lule. S'des kurrë. Kush, që të fund të njëri harron krejt, që të fund. Të shtë të botë. Lulja ime nuk vdes kurrë. Po vdes më. Asnjëherë. Qysh, Kurrë. qysh jo më. Kurrë, në jetë tjetër. Që më do më. Lulja ime s'vdes kurrë. As ka për të vdek U kurrë. myk. Asnjëherë, U nuk myk. vdes. Lulja ime U s'vdes kurrë. myk, më qysh jo më, po qysh jo. Nashta nuk u dek. Po ajo ka dek për ty. Jo, kurrë.